Pra fillon se merr vesh njëri gjoll, njerëz i tho, dora thyre, tjetër shon falem kot. Nuk kuptova asgjë se çka po. Ti mendon se Emiliani asnjë koment nuk e komentoi. Ku çka komentoi, çka ka thon, gjithsesi nuk po zgjas më shumë. Po du ta t'ja dëgjoj zënë ati qunit ati në fund. Po, lodi Eriol, po më thuaj. Të lutem. Çfarë mendimi ke? Unë do plas bombën sonde këtu që ta marrin vesh gjithë. Oj, dhe. Ajo atje. Kush ajo atje? Duke bo lojë.